Në kuadër të përgatitjeve për fazën e dytë të kampionatit kombëtar të futbollit, Teuta dhe Tirana janë përballur mes tyre në një miqësore në stadiumin Niko Dovana të Durrësit, ku stafi teknik i të dy skuadrave është njohur nga afër me gjendjen fiziko-teknike të futbollistëve, e sidomos të atyre të ardhur nga merkato e dimrit. Fraksioni i parë i lojës u mbyll me fitoren e miqve nga Tirana me gol të kroatit Bušić në minutën e 35. Në fraksionin e dytë, me dy gola të shpejtë realizuar nga Çota dhe Peposhi, Dursakët përmbysën avantazhin e Tiranës të fiksuar që në pjesën e parë. Por në 10 minutat para përfundimit të krejt ndeshjes, Tirana ka ekuilibruar shifrat me Bakajn nga pika e bardhë e 11 metrit, duke barazuar kështu gjithçka në rezultatin 2-2, rezultat me të cilin u mbyll edhe kjo ndeshje miqësore. Pas ndeshjes, drejtori teknik i Teutës Ilir Biturku dhe trajneri i Tiranës Gugash Magani u shprehen të kënaqur me përgatitjen e lojtarëve. Unë mendoj që ka qenë një ndeshje e bukur. Më duk sikur ishte ndeshje kampionati, por nga intensiteti dhe nga ritmi. Megjithëse ne jemi në javën e parë, siç është edhe Tirana në fazën preliminare, jemi në vazhdimsi kësaj faze, sigurisht që lojtarët janë të ngarkuar nga kjo fazë sepse dopjo seancë stërvitore bën që mos kenë akoma gjendjen optimale. Megjithëse bashkë me kolegët e mi, sigurisht me Begejen, jemi të kënaqur me ecurinë e garës. Rezultati besoj që është pozitiv. Mund ta kishim fituar garën, po nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që ne të konsolidojmë formacionin, promovojmë edhe lojtarë të ri që sot ju i pat, një lojtar që vjen edhe nga gjiri i ekipit të 19-s. Por njëkohësisht shikojmë gjendjen e lojtarëve të posaardhur nga ekipet tjera si Kuli, Braja apo ndonjë tjetër. Mendoj që pjesa e parë futën lojtarët që janë që ne mendojmë që do përballojnë fazën e dytë, pra pjesën e dytë kampionatit. Deri diku jam i kënaqur, megjithatë mund të them që skuadra është pak e ngarkuar dhe ju pat edhe vetë që aksionet nuk ishin shumë të rrjedhshme nga ajo që ne pra logjika lojës nuk komandoshin dot këmbët mendimin, sepse janë çiktë këmbët janë çiktë nga stërvitja. Janë qikë ngarkuara, në gjithë atë do të soja që këto në shërben edhe ne dhe të Utës, sepse janë ndeshje kolauduse, ku mendoj që po të zhvillojmë në 2-3 ndeshje tjera, mendoj që shumë mirë do t'i bëjë skuadrës. Ndërkohë, faza përgatitore për të dyja skuadrat do të vijojë edhe mëtej, ku deri në startin e pjesës së dytë të kampionatit më 24 janar, për të Utën janë planifikuar edhe 2 miqësore të tjera.